quhem Haxhi Zek Berisha. Fshatit Gurbar, përpara thirrë Cerebron, tashti është Gurbar, komuna me Lishevës. Tërgo ma që sa vjeqari, edhe pse zba me vetë sa vjetë? 27 vjeqari. Që shpendin vetën me shumë? Shumë mirë. Një s'pon kush, a? As një ilaq se përdori, as zdi që farë grupi gjakit kom, as se kur farë ilaq që përdori, hiq. Kalzona që ka përbënte që je ka që mirë? Une pikës pari, jam i dëru shumë. Pikës pari jam i dëru shumë. Edhe çdo sen e qesin filter temin. Se çdo sen që e një e qesin bashkohin filter e tem, tani e fuli. E kështu që i qetë jam 5 vaktet i fali, jam i shkoj. Gjallin e kam zhduktar këtu, i meri është në komunë, punën gjallin madhë. Plakën e patë, qështu? Tërgë ma gjë kur e kanë të Irina të ku? Qysh ka qenë jeta si fëmi, sa ka qenë jetë e mirë, sa ka një të shtirë? Shumë me shtirë ka. Plus ai plaki kur pa del që pa ka, në din televizor, ai me dëvërteta ka shtirë shumë, po në duhet më shku pak me zbutë ato. Se ai për në përvillot, ar duhet me vëktisë pak këtë ujnë. Tërgëm të e qysh ka qenë? Shumë shtira ka, mjeri ma ka, fukaralak i madha ka. Mirë po, qashtu i në aknjohës, ta shtu i une pirui dhet me një malë atje, edhe unë ku gjithë kom shkru në përoda, ka him shku, kom shkru, ato miselet e shka kom e. Edhe kush jetë ma mirë, kom shkru atje, ta shkru me lapë shkru në vitën 58, me dhenë, do qenë këtu një knatësi e madhe. A kishe me qa me shkru, a kishe fletore? Gjusë lapë si, kur hinë shumë shkollë, tre vetë një lapë se këput shumë, së këna pas një në ka fukra laki madhë shumë. Edhe i e ta kaloj qashtu. Tani, folë një ta shka... Tërgëm ma gjë, sa antarët familjes kini qina? Atëhere, 62 në konë krejtë. Një familje. Ma mirë kom që me 62 se me 2. Se të një damë, 2 djemë, e të ashti, djallit madhë për i thëmë, si kom martu, i kom thëtë nesit me shku mu da, a dihire da. Ma mirë është. Ma mirë kafën, këtë ma qëtë, pak, si... Me qefë. Se po. E të ashti, jem vesh me djallin e vogël, që tu jetoj me fënë. Me plakën, qësh më shetë. Gëma të erë 62 për veqë këni qenë. Me qa mërshë si familje? Kretë buqësi, blektari, pëmëtari, bashqe. Ska punë kërkësh në ajpunë? Jo, njëherë jo, ja. Tani dikur kanë shku në Malzi, kanë punuën, tani qartu. Tani e dhujëm konë Malzi, vitën 62, kom shkuën prej PS, prej PS e te një këshqë. Kam këna shkuën në për qakorë, në për... Andrijovic, Patishev, ato i kur si harroj, se ako një fukaralakin madhë në atëhere. A kini dole dhe ju si thmi minimu babës ose mi gjës në për... A kini dole, po që s'këna dole, po s'këna gëgjuas me thonë, si atë zdrit, e te atë rruen, në njënë e konë punë, tonë kohën, posh, njënë e konë kalabalak, e që ishë një thmi të në punë atje, se unë jëmë kohës me qari odës, kum qitë kafe, qaj, tonë jetën, kum najtë nodë, kum pritë mësafirë, kum përqilë, e qeshin, thëshin, hajde se ka orët mësafirë, se s'pa kokë shumë i qitë kafe, e mu më thirëshin, shkojshin. Edhe po përse keni shumë fjallë atë nodë, cilat... Ma shumë se shumë, kom njën, edhe krejti kom të qenjune, kush ka full, shka ka full, krejti kom të qenjune, edhe ka të ledzoj të ashti, adi se unë ledzoj, shumë, tonë kohën ledzoj, se s'kom që të punën. E kështu që ato kujtimet vjetra, të janë shumë dremshme, me dëvërtit. Të regëm ma e gjë në shkolla, ke pas mundësi me shkuat? Në shkollë, kom pas mundësi, po atëhere, jam i ru lëpt, jam e shku në shkollë. Su bëhke. Mi thonë mësusit, ma se ka lë djallin, se s'pa mësën. Unë e kështu që më mësu, po e lëpke u duke më ru gjanë. Sovjet i ke ru, Gjom? Oh, ja, 15 djetë. Kini pos veç ljopa, kini pos dhije? Ven, dhij, kuval, balojca, pëllot. Tregëm drejta, t'ka hup, nëjherë nëj dhije, nëj me tongë, nëj oka. Njëherë më ka ngur kujtë.
U kini del me her me kamer, u kini del me. Mirë po, shka me botash. E kur të e shpeqat tha, boba? Ja, kuptohet shka ta, shka ta. Dihet se shka tha, që s'pa kalxajrë zhjërali, pak me bëj fotokopje që të pak. Pak, e qartu. Tërga ma gjë, tani, sa vjeqar ke qenë kur je fiju, atër kanë qenë me mëse, që shka qenë? Shka s'ta kanë një vesh i kur, unë të të kalxaj sëtë. Hajde. Unë më kohë dy vjeqar, që ke shoqja jem që ke këtu, a konë 6 javë që i ka lindë. E këna pas në një grua të agjes në familje aty. E a i zëti shpijes e merë atë grua në agjes e i himrena babes shoqjes të hemë. Në Pagarush. Kushe një në gjemi i Pagarushën e është kjo. Edhe, të kom himren, më më dhonë qikën për zekën. Atëhere, ju më feju për një natë fejesa, është fjolla, për një natë me babën. Unë dhe babën e feju për një natë. E pes fejesa, kër jë qitë fjolla, ako kalabalaki madhë aty. E që shka mu të këndodhë te dhe baba më feju për një natë? Tashti ti prit pak, edhe kuptohet. Por që ta të thashtë që s'kenë një këto interviste halja, po kushtë qoj me artë e unë. Ate të regam, të regam. Që ljumë i zhëtë ka për mua, ljumë i zhëtë. Ku shkojnë aty Himrena Ogja, me gjithë motërën e vetë, motërën e kësajnë, të plakës dhe me. Edhe i thëtë të kom Himrena për qikë për gjallë të Moslijës. Babës i kishë dekë, nëna e më ka dekë. E tashti për 53 vjetë i ka posë kora feju me qikë 16 vjeqare. Baba, në atë ku, baba. Edhe tashti, në këshëm i thëtë, migja, babës fërë, plakës, thëtë, qështu të kom Himrena më dhaonë. Jo, për thë qita është për kalibë, për thë minja është, po qita kalibë, po unë e këpes i jalë një, unë se për du mi qitë unë, unë e për du me për nga zmenë në madhë. Edhe shkojnë me fjetë. Kur vjenë, në sabah, mi pregadit ka fjallë më safirëve që jënë në nëdë. E ka vjenë të për shkallë dhe plaka, e në onë e plakës të eme, të gatuën e në gjesë për me hongër më safirë. Thëtë, për në lypë haqia qikën, farien për zekën. Aj, mos zhalla, thëtë, në shërëp, që ju shi mjëdhon, atina, nënën se ka gjallë, adi, jetim. Thëtë, adi shka, thëtë, unë, tashti, i dhënjohet me grue, pse i tha ju. Edhe kësit Himrena, aj mi gja ratë aty, nëdë, thëtë, o, haqë e fazlija, që? Për hajtë koftë. Ja bënë përhajt qitë plakën të hemë, qikën. Po, gjartë javë. Edhe, pa qetë kafe plaki, kafe për të mëngjesit. Ty vlu kafja, plakë e theke për më vlenë drunit ash. Shka bona. Mirë po, e bona përhajt. U kryo e po. Atër fjalla. Fjalla, fjalla, tëra, po kon. E kështu që 5 fjallë njënë se kërën kërën qitë për njëherë, a kon i të bimi madha ty. I krejtë ka tonë të miqësia. Pas ka ndodhë në ngjarje që kur njëtës... Kjo është... Asa tërë s'ka ndodhë? Jo, kjo veç i ljumë i zhëtë ju ka prënë ju këto, se kjo të ljumët. Tani të regëmë sa vjeqarë ke qenë kur i një martu? 19 vjeqarë i më ka, po. 19 vjeqarë i më ka kur i një martuën. E ke po në herë dërin atë ku bashku? O, ju më nu me papa se këm pa kur. Që shumë mundë ishe? U mundë ishe se i kishëm në mesin për Pagarush atje, e të ashti njërë po, e dhe të mërën nuk ka konë për e shka në gudzu më interesu atë herë. Te i për akon dishka... Se nuk i lejë ishe? Jo, nuk i lejë ishe, po, nuk u bëhë këmëranë atë katonë ku je konë fejum. Ishe në ljune, jo, akon repësisht. Se pa të shëhja, peshëhja, dishka akon është, jenë ka shumë, po dhe, kuptohet. Të regëm, sa vjeqar ke qenë kër e ke marrë vesh që e ka një fejum për 2 vjeqar? Kër e marrë vesh? Po i vallohi, po i gruja o gjësa ka në shpeti. Më qoj dishka kjo ma shpari muë, plaka. Më qoj dishka këm haru, më ka qu dishka sefte. Edhe që atëhere dita që... Ani, a u gëzove, a mërzite, si të një? O, se, e, nuk a këmë bre atëhere qështu së kur qështu tashtë. Jënë kanë të këmë kufizum, edhe gëzimin e ka përës më sheftë. Pak, së këna gudzu kështu, mu halajisë kërësat që pa shkepin krejtë. Të regëmë si në 19 vjeqarë, kër e penusin për e rëtë parë, atë pëlqenjë?
O vallohi, ty, faleminderit që po më vet, mua më pëlqej shumë. Po, tashti, inshallah nuk e vet ato, edhe nuk ka dëgjuar original ajo. Se me të kallëgjohi original, unë e pa të kallëgjohi original që më ka dok mirë. Po, ajo tashti... E, ku me vetë dhe ato? Valoj, ku me vetë, vishë ku me ta bon fotokopje. Se, që ku më dok hiq, po, fati që ashtu ke. Edhe... Po, atëherë kur të ka dhonë baba, s'ke guxov me thonë një s'po du. Po, atëherë s'ka, i bre, të kanë fjallë në popël, ngurja gjakit në koftë, aj, ku i e shkuën që të ka dhonë baba, që aty kime, edhe s'ki... Ska pasen e tërë, kundërshtime, hiq. Ani jo që të rëgëm martesa jote, që shka që ndarës ma? Po i martesa vitin 1974 njëra martuën, jo, 64, mas rao me Rankovicit. Jo pak para Rankovicit, gjashtu ako, edhe, po, edhe akondimen, viteri ako, që atërë, Bora ka, jenë shku me marë nusën, më unë në shpi. Darsëma ka darsëme madhe. Sa ditë kanë zxha darsëma të atëherë? Unë isë këtë premten pak, të stonën ma shumë, dilën dita darsëme, të tonën të bimi për më shkipë. Tonën të bimi për më shkipë. O, që o bëjke atër shpenzime, a ma shumë për bota? O, atërë jenë bo shpenzime ma pak. Po holli ako që jenë kanë matë ofër, matë, të disiplinium, ma të kulturum, ta shi në shkep krejt, ta shi të shpenzimit për bëndë më e shumë, po muhabet nuk ka shukra tere. Apo të pëlqin ta shkëtu dorës ma që për bëndë, ditë të sërme? O të pëlqin, së pëlqin, së ka dë vetë kërkush, që aty unë heqapi, se për mëna dë vetën, jo për që të pëlqin i për bise, se nuk pa dalin krejt. Ma mirë ka qenë atëherë? Ma mirë atëherë? Për neve ma mirë, për juve tash. Se për njëve ma mira ka atërë, se gjdo fjallë ka pas regullë. Njo ka folë, krejt oda kanë guën. Nuk ka pas aty, qërë ka thonjë që të shpijes, se e flëjohë shumë na, se unë e kom pak në verist, ma shumë se e thëshin e fletën veri vendos partia, ngrihet për një herë, e tërë Shqipëria. E kështu që duhet gjdo shpi që shka disiplinë, duhet gjdo sende ka atë kulturën e vetë, marifetin e vetë. Po tash s'po ka oda, ma. Jo, da s'po ka. Po që edhe me pas oda, nuk ka në gënë kërkush, ma. Se edhe me pas oda, s'o ka në gënë kërkush. Ja, qëtër, qëtër. Aqë, si në 19 vjeqarë, të regam kërë u martove, qësh ndryshë jeta, qësh i kalova të ditë e parat martesës? U këne pas fukarallak ako. Po qërë do qoftë mirë. Që shë ke kalu me bashurte? Shumë mirë. Se ajo ka pas pamje, unë e kum pas menë ma shumë. E kështu që i kum bini unë. Edhe pamja dhe menja, edhe shumë mirë ka në kalu, po gjithë një unë ju ka ndëgjus. Gjithë mërën. Tërgëm, a është e njëta e dashnia prej rinis dheri me tani ndaj bashurtes? Jo, ta shumë ma e mirë. Në kështë një me e mirë? Ma mirë, a dypse, se atëherë probleme kishëm, jë bleja djali qëton, jë qëton, fukarallak, s'kishëm. E tash i kem krejt, elham për i zotit bëllë, dy dje me 4 qika i kam, qikat janë jashtë, përda një mojnë shumë, edhe këtu djem të janë të punu në puna krejt, ma shkurt shumë. A i ke martu të gjithë minë, a i ke qështuajnë shqiptor të a i ke rahatu? Krejt i kum rahatu në venet mira, me tanët mirët e Zotit. Të rëgëm, që shë kalën me reja? Me reja, qëre, une paka shumë nuk jam bashkëqeltë. Gjithë mund rezervat. Majmë bëllë. Ma mirë? Ja, ma mirë, se e kështu që mirë kalujmë për marak. Të rëgëm, kërë jo kanë të i ri, për temesh, ta ke shku... Shpesh me nejtë, atëherë kam jënë ka ndolojna, kër jënë shku dhe nërë për e rëtë. Ndolojna, po, jo, ka të ndi jo në ka pas qatë ligjin që që pëllu pëti. Lojna të matë këqijat nuk ka pas. A di, në ka shumë rëzikshme. A te, ku kom shku në të mishë, jo, ata nuk ka kanë pas. Ata i ka matë urtë, matë djenë shumë. Ta në edhe gjyshim ka da shumë, baba i shoqës,
edhe thë që a ditë silni atë mos pa prekni. Ato mos pa prekni. E pa kë kon me fatë? Ja, kuptohet me fat tani, apo që më trahi se kjo grua, ma me fat nuk ka se çysh. Tregom më aq pse ja bësh natë këtu lojna dhënurve, pse? Po shpedi bre, a deti vendit, në ashta vendit që ashtu a konë, se me dëvërtet jenë konë a deti të shia. Nuk bënë. A ka pas dhëndër që u idhnu? Po, ne a kërë pas një dhëndër të javicit, edhe një darësën për martohet një kojshi aty, edhe të ashti a i dhëndër u idhnu, se e mundu të në kogja shumë. E të ashti pa a i dhëndër u idhnu, të ashti pa dhe me shkuen, po ju afru një në vesh i tha diska. E shkaj ka thonë aty s'bën me publikuen, edhe u qetësue, kërdo qes... Edhe u këthi usë. Tregëm më aqë, a ma mirë tash që pi gjojnë vetë fatin e jetës, a atëherë që ka qinë me mëset? Jo, tash unë e kund kush tash e nej vajzë, adi, i thamë i shalla ki ditë ku me shku. Që me dëvërtet do nuk pa dilë ku pa shkojnë. Tanë edhe për shkodit të ndarja. Për jo të ndarja, pa halja pa u... Se unë me këto punë, edhe plesnjë mirë, me plesnjë të shplët rast e kam, që fajn original, ja qëtë këtë qëtërit. Edhe duhet me përbi. E di mirë që fajn e ka qëtër kush, po tashti duhet me thonë që... Për më shukat. Më shukat, po qashtëm, ja qëtë ka pakin. Të rëgëm nipa mbesa, a ki? Po, nipa mbesa, kom pëllot, 4 nipa i kom këti që jam me këta këtu, edhe a i madhe i ka 2 vajzha një djall, vajzhat kanë djem, vajzha mirë shumë. Kuru bune gjësh për ertë parë, qëfar në djenje ke? E, bërbi, une, paka shumë, ma si shkum pasi në anë, unë jam pak maj largu për të në muhabeto. Se njerë që s'kesh nënë, nuk ishë të kuraj që e këpash nënën. Se unë lezet nënës nuk di, unë të të dikush, a di nëna qështu, ja qështu. Unë nuk di lezetën në nënës. Se ma qene vështirë pa nënë? Paj, po qështë sa kone vështirë, se qabat kër i lësheshëm, e aj që e kesh nënën bacic, pëllet bludën e kesh djathë e speca e... Në shpi, e a këtë që s'kish nëhon, këtë veç bukën me dispesa në gjepë, a një në gjekë dhe. Se qëtër sen, o nëhona, qëtër sen. Êshtë shumë e vërtit. Tërgëm ma vajzat, apo vinë me nejtë? Pa vinë me nejtë, trijat jënë jashtë, ato në nëmojnë shumë, në vajza që është këtu, sonë të që fjallë që vinë me nejtën me gjithë burë, e në Dragobilë o martune, Tërgëma pidoma shumë djemë të avajzat. Qëre, une i kom 4 dhanëmër. Une e publikoj ma shumë i do dhanëmër që qikat. Ma shumë i do dhanëmër që qikat. Kuptohet e vladin, qdo kush e dënë. Mirë po, edhe qaj dhëndër që i bënd dorim, që asaj qdo senit, a i dohet më dasht ma shumë se... Ja, për në kuptën shka jënë të thosë, se kjo fjallët e mija përpa i bluën, së një kuptëni. Ka shumë dhe me thonje, e kur të bluën mirë, atëherë e dini shka këmë thonë, që duhet mi blu pak. Aqë, rinja, ditë të sëtë me sa pëtë pëllëqa? Po, rinja, s'ka për qështë pëllëqen, se kur dikun i thush, bënë që të punë, mëso që tu, shko në shkollë, Aja njësë për shkollë, në shkollë nuk shkollë. Kryje që të punë, hajtë gjosh, hajtë se po. Nuk janë në binarë. A kina i përësi, qa ju kështë thonë? Hu ju kështë thonë, mu edukuen, mu afru pak. Mu afru pak, se nuk... A pi respektojnë të më shumët, a pi dojnë, a pi këshyre? O, valohi, po, si t'ja jep 2 euro, ose 3, ose 5, me shku në shkollë të përqafë. Si t'i hargjit që ato... Jonë janë do punë që duhet një korigju mirë, duhet jonë janë shumë. Tërgënë, që po bënë tash pe që i gedonë penzion gjatë ditës, që po bënë? Unë e ledzoj, shumë kohën ledzoj, në gjami, 5 herë shkojnë këtu në gjami,
Edhe pi, si ta falem drekën, him gjami, te një qeni pim kafe, rime, shështi, qashtu, ma abet bajmë. Edhe për shkondita. Edhe për shkondita, qashtu. Me shku me najt, na i kojmë bash me bash shortën, apo del? Atë shkojmë, shkojmë bashk. Në qabe i në kom bashk, të qikat shkojmë në, atje në Zvicër bashk. Keni shku me Gjdo dy herë në vit shkojmë në përbanjën, në këtu, herë në Glokot, herë në të nënajile, herë të se me atë të nënajile, me atë në burg jëmë konta dhe nishën, se unë jëmë i burgosën politikë, po jëmë a i fundit. Tërgëm, si i ri, qa ke punu? Me qa jemi? O, unë jëmë marë, ditën, Jo morë ma shkurt, jim ka në veresht, të në kohë. Mm-hmm. E ta shti, kur ulqeshtet mija për tre muj, këtë në herve, që për vitin, e mërsh në librat e në verhojgjës, se shkësh në klasë aty, mm-hmm. e jo i për në revista, bakshesh aty në, e kurira në fije u dhe ba, a, ta një dihet, shkam gjithë. Aqë, jeta ma mirë tash atëherë? Ja, ja, tash shumë ma mirë. Po marveshja, fjalla, se tash me krasë u atje, atër një këmi ishe këna, po se bi. E tash, kur të shkojmë gjami, plaka thëtë, si ta ma vesh paltën, thëtë, hiqa ato, qitë këton, qitë, dil, këthe u kënejna, apë të rrimirë, s'pa të rrimirë, po të rrimirë përbërë, që së më këtyrë kërkosh, jo, ka dalë, këthe u edhe herë, si të dalë në kapi që këtje, këthe u edhe herë, thëtë. Se s'patri mirë kjo, këtu për masë, je unë gjinë kere, a rrudhen. Oj, fahëri, lesh, që së më këtyrë kërkosh. Cëli për përkujdes një ma shumë për njëni tjetër, në ti për taj? Ajo për mua, se unë e jo, për hiqë, ja, ajo është shumë, ajo është pedon të shumë. E ti, aja ki qitë në anaj kafe, me shpërbly që është ka këqyrë deri sa? Ja, vallohi, besë, bilim, së di thash, kafe një, edhe zeqen e për qilëm, zeqen. Fantonin e istogit. Ja, kur kafe që këmë qitë? Se? Po jena mirë. A më premë tënë që kimi a qitë një kafe? Jo, i kafe, po edhe, po nuk, ajo së më lejën. Jo, më shpre këtë. A të në i sen me pregadit në kushina, jo? Ja, vallohi, në vishë një vuë në shtadime, pashritëse, qëtër sen, nuk di heqë. E bashurëtja, cilin është që me pregadit mas mirë? U vazohi bashortja cilën ta prek, dur të arta i ka. Ja, ma po mdo këty vjen ma sheshëm. Jo, është publik, është, ja, është e veçantë. A, Gjakina i kanë që i kështë pas dëshin me përshëndit për mes kamerës me falëndëru. Kënë e kështë përshëndit për mes kamerës? U vazohi rinien me afru pakë. Minguen, prind, minguen, dikon, ku pa shkoj, shka pa bëj, se unë tash e kom kulturë, ku të shkoj, pi atje, katë unët, ku të shkoj, krejnë, e thëm plakës që jëmë filon dhe venë, për që kaqë orë, edhe... Me lajmëru, ku pa shkoj? Dojnë, me lajmëru, ku pa shkoj, shka, ka, je shkuen, tash, kërkun, që të vetë heqë. O që në të falëndëroj shumë për ku, o në që më të reguve për jetë, edhe nëse ki diçka me shtu, që lirë të regam? O, faliminderës, po, he, përbi ju një orëtën, që kërë fjalla është ju, e kalëzu si jam unë, po hollin o që kërë kalëzu si në pas ditë kërë fjallën, ishë pregadit pak ma ndryshe, e kështu që i një orët pak... Ma mirë befasi. Ja, befasi po. Ja, befasi ma mirë po.